Cila është teoria juaj dhe në bazë çfarë kërkimi ose formule bazohet kjo? Njeriu që në gjenezën e tij si gjën më të shenjtë që ka njohur ka qenë dielli drita. Me fjalë çdo gjë është detik për diellin. Që në lashti, që në gjenezën e ti. Dhe ta themi që ju i dashuruar me diellin? Jo, nuk jam i dashuruar me diellin. Jo? Ja. Unë nuk jam i dashuruar me diellin në kuptimin etimologjisë, me fjalë. Po, unë zbulova se si të lashtët kanë arritur me fjalë të bëjnë fjalë formimin. Drejt, për shumë, se ti thua drejtim. Drejt. Ajo është dielli etë. Me fjallë ashtu si që rinë dielli, direkt me fjallë. Direkt, drejt. Me fjallë, pa deformime. Domate? Ma shvinë ato bërë dhe që... Nuk, jo, nuk shvinë ato gjera. Unë ato, me fjallë, duan një farë ashtu me fjallë, edhe janë kotë për të trazuar. Unë për të them me fjallë që... Unë nuk dojë në budale që... Unë të them fjallët... Janë fjallë shqipës. Janë fjallë shqipe, po... Janë fjallë shqipe... Do shërë disa për kërë fjallë këtu mund tjene dhe... Ja, di shikojme që... Që fjallë shke futat të ti për kërë të drejtim është nga drejt për shumë. Dje ryët. Dje ryët. Rënë dje, djeli. Direkt me fjallë, si shumë. Det për shumë. Dje et. Ky është kuptimi. Është dje, është i masë si dje me fjallë pa fundë. Pa funksi, dielli. Perde. Për dielli, ha perde në dielli. Për dije, që hyrë dije, që hyrë dije. Për hyrë dije, perde. Po. Që hyrë dije, drita, a kupton? Mejdani. Nëse, ne nuk duhet hyrë në tutje në këto gjera. Der, aty është kuptimi, dije erë, dije hyrë. Nuk hynë djeli brenda. I thimi njërës e i thimi derë, kom derë, ka dje, kom me dje. Nuk hynë derë e dje. Po derë e është një kafshë e shëndosh, një kafshë që bënë vaj, dhjam, dhe është përdorur për të bërë dritë. A kupton? Përdorur për të bërë dritë? Po. Për derë sa është malë të zhjën dritëm? He? Si është përdorur për të bërë dritë? Me qa bënje dritë në përparatë? Nuk me kandil, me vaj, me kështu? Po këtë me të? Jo, si e kupton, po me sa shikoj nuk dojtë të kuptosh. Se më kërkon ca fjallë aty që si kam dëgjuar asun në Shqipë në njerë. Si kam dëgjuar fjallën në domate, damijan, damijan në sheshen ba në rakin, unë misa dhe gjithon ke... Dijon. Dhe doja, dajeri, derman. Dijon, mos... Dos, bidon, bidon uj. Unë të shpjegova ty a plot, unë të shpjegova Edhe disk është dje is, me fjallë, dje djel është me fjallë, është në formë e djelit ose është... Kjo gjë që bënë ju është... Okej, faleminderit për emisionin, mund t'ikni. Është diska shumë erë e dhe njerëzit nuk e njohin. Faleminderit për emisionin, mund t'ikni. Nisë. Mund t'ikni. Ade, bye bye. Faleminderit për mikpritjen tuaj.